Një furgon i drejtorisë së Burgjeve u përfshi në një aksident rrugor në Elbasan këtë të mërkur. Gjarë e ndodhi në mes ditë në lagjen 28 nëntor, teksa mjeti i policisë së Burgut të Bratasheshit po transporton të drejt spitalit një të Burgosur. Furgoni u përplas me një karoc që tërhiqe nga një kal. Nga goditja e fort, ngordhi kafshan dërsa nuk pati persona të lënduar. Mësohet se në automjet ndodhe i Sokol San Gjaktari, i akuzuar për rasin e miku të ti, Florian Lamqe. Gjarë e kjo e ndodhur në muajin korik të vitit 2020. San Gjaktari, si pas burimeve, kishte shfaqu probleme shëndetsore një dit më parë dhe po dërgohe i përndih më mjekësore në spital. Ndërkohë nga nga tjetër policia krahas punës për zbardhin e shkakjeve të aksidentit, po heton edhe mundësini një skenari aratisjeje të Sokol San Gjaktarit.